Mamma, mamma. Oh, oh, bon. Hai, ce-aș tu, bro? Dilbe, dilbe, zic, ho? Mă ta vas că le-am mă întorci, ui. Valen, o shkë, Valen? O shkë? Ko shkë? Apo me ta pek njerë dorën, po shkëtë. Që shkëtë? E kënë atë që? Lullë, falem dhe tjo. Ani, që shkëtë janë zinë, e thëjnë, e se më këzinë dhejlë, për në shkë, njerë i më është. E t'i ju me? Po, pas la familë, shumë si pa dizaj, ha? Po, këtë dhe kua, e vota në malë, hashtë njëmë dhe qashë. Si shka i banë? Pas ta shremë, atë pas ardhë në ullë të lajit e ku hupë në zjedhe, sa shdi? Ka qeni zapullim e malë, vala, është... O, konë zetë, qashtë të shreku, konë. Ja, besoni, me pa hupë në zjedhje, ku që më të pasabon, valohin e kësha putë, ku më lysë kësha? Pasha... Në njërë interesonë të ble? Farë për patra jetë në komendit të kësh? Ko, besoni, fitra eshin karika, të dishko e këmpo, e që a iki! Ko, e të shfarë tu si ishe? Pasha, zërët, e interesantë të shë... A kini më rejmë a petë me? Bini të bëjmë maherët, a din të bëjmë maherët pak e zërëvimin? Dvina maherët pak. Pasha, zërët, o më rejë, është interesantë! Fitra eshin karika si më konë në Karadak! Pasha familjen pojë, ndjen interesante. Pa, ta është ndjen interesante. Që me je përshkoj mjetë, ta është ndjen po? Shpresojmë, unë duhet me tha mjerë përshkoj. Ja, mi je përshkoj lëk mi bojë ministrën një jashtë në ta është këndër Hysini. Kom, i vogël për është aji? A, që po thuti? Pa dhe Napoloni nuk ka qenë maj malë se së këndëri. Që, saj qitë kë. E, u kojë interesante kështë këshin takimin e një fanë, dhe abëtin? Ta tonë tonë, takimi le fanë me monë tonë, maj njerëzit, takimi atin vjenë, shkoj ke fatmini, hajde i malë, abëtin, shkoj ke hashimi, laj malë, veton suroj malë, ku mas ty në skenderi, si le fanë t'i vogël. E, une, sinqerisht, po pozitarë, une këto e allëraj shumë, së është koka e lidekës. Pa shosë ote po. Bili, bili, po e ti joni malë, e gjep që osja e quen thesarë, ndërruajnë tonë këtu. O që është do? Unë vetë këmë një. Po në vika mirë, unë tybe s'kam pas atë mërë me një qësë. Ty t'gjerë mirë, po mu më ka orë pa keshë për shambullë. Se në shqipë në Kosovë ka hojnë atë pashkullë dhjë në vjellin. Me nëjnë që i përmaj e thesarë. E si esin me karatë tani. Dë karatë një kishti vogël, 200 mjera. Shku më përët. Baloj po. Ja, që ashtu është, gjithë s'ka pëndohë, pëtin. Ta shkohën e fundit, fitërojnë sanët, gjuhën sanët, ati qka së ndohë. Opa. Hajte një ima zotit. Shkohën mërë kësë sanëtash më duhë në skejnë tu. Aaaa. Ka ka në reja petë zahe. Ti i kjo në ma mirë. Pe kaj, vjen aje pe kumët, pas kanë këputë. Që prej parlamentit për vika, e kanë thytë shkretën. Sa njëri ka hypë, e ka shdypë kësojnë atë i tashti. Ej, ma za ma keshë të hypë ka 3-4 vjetë për i herë. Ku ma mëraj? O, e ku pjesë nisi? Ka sa që keni hypë për burë? Ata ku më dhëmë besi të sena jo, po është zote. Që jështë për që keni bëksu karikës? E, maj karikë, e mjera karikë. Sa njetë ka hype, sa ka më gjithrypë. Ti e konë zëjë e ronë. Ku ti hupin zje dhe takojnë që t'kom të thejnë. Hej, ma zëma keqej. Qërë karikë, arejnë, parlamentë. Shkru me kam bo, që vinë nga parlamentë, gjina, orë më kojtë. Që ku më kjoj, fali pak. U jëdhë nuk më shkrejta. E, shqyë që s'ko politikan, thamë nga shumë se në karri këshin lindë. A spitalë këshin shku. He, Fatush. Fatmir. A ke hypti. Që jështë me kresu i karri këshin Fatmir kështu? Që jështë me burë? Ku që ka hypë pasumë ti? E qëri e mja, ani, ani, ani. Pa i lirët për është. Po pesë në këmë pasë bajnë shpintin për zrenën e.
Qa ti sa sa kila i kone, më zbaj kone. E se imi të në osh, më sa fesh tu. Pa të këna pos mjek flokset. A se... A se putë mi rrit, pa flok më tokë se kër Ronaldinho. Ma vonë vjen. Ja që ashtu është. Ja Fatmir që ashtu është. Ja që ashtu Fatmir është. Ja ja që ashtu është. Kur pas e shtrep një, ani, ani. Ku të kohë me klintonin të të njëshën? Stoj, fulla! Kja për shtika me rajtë, mëne? Po shë zë, shko, ka rika, shko! Ja, po me pas konsit të politikanë tonë, mëne? Kësha më ndërheqje, pa shë zote po, ja për nuk rjetë që ka rikë gjithë, sinqerisht kjo është djenë shumë e keqje. Unë e paracita ndërheqjen të ime. Po, po ma ka në halomen, e në ka rikë. E pëse një me nuk e ndërheqje, por zote. Se zë të ishtë të rëndë, pa nuk. Akuzojmë ju për gjerë, zotë një vëllë. Pa tjetër, që hulli pa tjetër në vendonin, shi. Shi! Gjitka! Ku ke, që ke pyti? Të ndërheqja. Po. Nuk dhe dërheqja? Jo, ja, unë e kam ufru dërheqje. Ani? Shoshnija thanë mos bre, mos o bë po dalë. Shoshnija, shi, shi, aaa! Dhe me të patë mirë, sla! Valaj, po. Ta ka kojtë, se hajtë njëse të tjene, mështë rajko. E! Këto dhe komuna për tërë me vënu ma shumë. Ak një poku i përë këto komunës ku pa vënu shumë. Isë me beqirë i kolegi jami e shtrej kajtë pështinën mërë mirë. Rështë që gjinë e si ku thimë në okullë. U shëzohet të po, bini, bini, pa një jove së të beqiri, basa qërem, e thej komen. E thej të dhe nga një, fys, fys, klap. E që më të mjeku me të beqiri, në tha, mjeku tha, kithi komen, tha, i smetha me të ashti në gipës. A i për normal, tha ti? Unë tha, këmë fëtur një beqiri, me tha ti, ma shti komen të më gipës, ha? Së të vje more, dhe me ka po pun të more, aj. Që? Vakti një këmor, hane, hane, hypni, hypni. Hajt, hajt! Bukur!